Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet dhe adhurimet I takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjitha botrave. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin për pejgamberin tonë alayhi salam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtarë të cilët përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, sonde do të flasim për një temë sado që janë shprekse, po të njëjtën kohë është një vlerë pozitive për çdo besimtar. Prandaj lind pyetja e parë për mua dhe për ti, pse falja është e vështirë? Një falje e plot përfshin dy elemente, marrja e përgjegjësisë dhe keqarja që po dëmton personin tjetër. Kushdo që ka marrë përgjegjësi në jetën e tij të nderuar, kuptohet krahas angazhimeve, krahas punëve të cilat ai I bën, sigurisht pra mund të gabon, sigurisht mund të ketë ndonjë lëshim në jetën e tij. Dhe kjo I bën besimtarin më të fortë të përballet me jetën e tij dhe sfidat të cilat I paraqiten për gjatë punës së tij. Dhe pika e dytë që është mirë ta përmendim këtu, keqarja që dëmton pra personin tjetër. Falja është e vështirë sepse kërkon pranimin e dhembjes, cenon egon dhe shpesh ngatërohet me dobësinë ose harresën. Kushdo që e ndjen këtë në shpirtin e tij që ta pranon dhembjen, ta cenon egon e tij, vetpëlqimin apo mendjemallsinë, janë gjëra të cilat është vështirë një besimtar pra të pranon faljen, prandaj për këta persona falja është e vështirë. Arsyeja mosfalja do të thotë të mos I harrosh lëndimet, urrejtjet dhe pakënaqësinë. Cila është arsyeja? Kjo pra, kushdo që mundohet të mos fal, ky njeri pra nuk ka për të harruar asnjëherë as lëndimet, as urrejtjen, as pakënaqësinë. Kjo do të thotë të mbash brenda vetës dhembjen tënde. Ne vazhdimisht pastaj sjellim në kokën tonë skenarin e atyre ngjarjeve të cilat neve na ka lënduar. Po ta përsëris edhe një herë, kushdo që nuk fal, ky person pra sjell në mendjen e tij, në shpirtin e tij, gjithë atë skenar, ato ngjarje që rëndojnë pastaj shpirtin e tij. Sërish dhe sërish, në vend që të përqendrohemi në perspektivat më të këndshme, besimtari pra duhet të falë vazhdimisht tjetrin. Çfarë ndodh kur mbajmë mlef? Këtu është esenca të nderuar. Mendojmë që falja u takon personave të tjerë, që ta heqin barrën nga vetja. Ka njerëz të cilët gjithmonë pra shohin se qetri duhet të falë, e me këtë të arsytojmë në vetveten duke heq po këtë barë nga vetja jonë. Mirë po, në të vërtet, falja është e rëndësishme për ty dhe për mua personalisht. Të falësh do të thotë të çlirohesh vetën, pasi të falësh ju do të pajtoheni me të kaluarën. Kjo pra edhe një herë, të falësh do të thonë të çlirohesh. Vetëm pasi të falësh ti do të ndjesh vetën I pajtuar me të kaluarën. Pastaj, ajo I bie që të mos pengoj të armën tënde, sepse të nderuar, na kur shlirohemi nga e kaluara dhe dhembja, ju tani mo edhe unë lirojmë vend vetës sonë për emocione, për ndjenja dhe për mendime pozitive. Të falësh nuk është triumf I padrejtësisë. Kjo fjali të nderuar sigurisht më prek mua në zemrën time, po dhe ti besoj se fjala është për krijimin e drejtësisë personale, karmës dhe fatit personal.
Esenca qëndron atij që sërish të ngrihemi në këmbët tona dhe të vendosim të mos jemi të palumtur për shkak të së kaluarës. Prandaj, kushdo që mendon se me fal ka triumfu padrejtësia dhe ti tani më ke ul apo në çmund me veten, kjo është pra gabim i katastrofal në jetën tënde. Të falësh nuk do të thotë që jeni të dorëzuar, ajo do të thotë që jeni të gatshëm të mblidhni forcën, të vazhdoni më tutje e të bëni vepra të mira. Prandaj i nderuar motër besimtare, falës sepse ti vërtet je në triumfin më të lartë dhe kulminacionin më të mirë që të donë ti shoqëria dhe mbi të gjitha të donë edhe Zoti i lartëmadhëruar. Është e gabuar të besosh se falja është pronë e dobësisë së pronarit të saj dhe e impotencës së tij, por më tepër është një ngritje për pronarin e saj dhe krenari për ti. Prandaj kemi një hadith të pejgamberit tonë alayhis salam i cili ka thonë, nuk është i fortë ai që ngutet, por ai që mban veten gjatë hidhërimit. Po ashtu i dërguari Allahut Muhamedi alayhis salam ka thonë, Zoti nuk i arriti njeriu të krenarin përveç se me falje. Prandaj ne të jemi shumë të kujdesshëm në jetën tonë, sepse falja është sjellje e njerëzve besnik, metodologji e njerëzve me karakter të lartë. Nuk mund të arrihet bashkimi dhe tubimi që ka urdhëruar Allahu pa zbatuar dhe ndjekur shkaqet e bashkimit. Prandaj themi, falja është rruga më e fuqishme dhe jo përzgjedhja e të dobtëve. Si e mëson Islami shërimin e plagave? Kurani, hadithi dhe jeta e shokëve të Muhamedit alayhis salam na tregojnë për faljen si cilësi e një besimtari të mirë. Në tregimin për Jusufin alayhis salam ekziston një mësim shumë i mirë për rëndësinë e faljes së njerëzve të tjerë. Vëllezërit e tij ishin xhelos për dashurinë që kishte treguar babai i tyre ndaj Jusufit alayhis salam, dhe ata me këtë xhelozi aq të madhe që i kishin vendosën që ata të e vrisnin. Gjithë ata që e dinë dhe kanë dëgjuar e kanë lexuar për jetën e Jusufit alayhis salam, do të shohim se premtimi i Allahut e ngriti atë mbi fatkeqësitë e tij dhe ai u bë njeriu i pasur, e që më vonë vëllezërit e tij kërkuan ndihmë. Kur zbuluan se ky njeri i pasur në fakt ishte vëllai i tyre, ata i kërkuan falje Jusufit alayhis salam. Prandaj dëgjoni të nderuar, me gjithë ata që ja u bënën ata pra Jusufit alayhis salam vllaut të tyre, më në fund ky pejgamberi i Allahut i fali vëllezërit e tij. Të dashur vëllezër, ne jemi në muajin e Ramazanit, në muajin e faljes i them vetes e edhe ti. Fal sepse falja na çliron nga ngarkesa. Edhe pse personi që na ka bërë padrejtësi është i ngarkuar me fajin e tij, e ne gjithashtu jemi të ngarkuar me peshën e zemërimit që kemi ndaj tij. Këtu duhet ndalemi, unë edhe ti të analizojmë pra, edhe pse ai i cili neve ne ka bënë padrejtësi është i ngarkuar po me këtë gabim, po të njëjtën kohë mos të harrojmë se edhe ne jemi të ngarkuar me peshën e zemërimit që kemi ndaj tij. Prandaj, falja e atyre që na kanë lënduar do të thotë ta çlirojmë mendjen tonë nga i problem dhe t'ia lëmë të kaluarës dhe harresës. Kur kjo ndodh, zemra bëhet më e lehtë dhe zemra jonë bëhet më pabrenga, dhe më atëherë jemi më të gatshëm për të vepruar e për të bërë vepra të mira. Falja na bën që të ne pra ti duam njerëzit për rreth nesh. Kushdo që ka formën e një personi që nuk fal let, ai nuk ju pëlqen pra njerëzve të tjerë. Për këtë shkak njerëzit zakonisht ikin për këtyre njerëzve duke e ditë se kemi të bëjmë një njeri i cili nuk fal dhe njerëzit mund të largohen nga ai. E ne duhet jemi ashtu pra besimtar të përgatitur që përderisa ti fal, i hap mirësitë e Zotit në rreth teje. Kështu pra, nëse ti dëshiron në faljen e Zotit, duhesh t'i bësh di gjëra.
të pendohesh për gjithë shka që ke bërë, duke plotësu kushtet e pendimit, braktisja e gjunaheve dhe vendosshmëria për të mos vepruar më atë gjuna, dhe e dita fali njerëzit që të falë edhe ty Zoti. Thuaj, ti e dëshmitar o Zot që e kam falë filanin e filanin. Shembull më të mirë pra e kemi prisën e besimtarëve Hazreti Omerin, ser që vinë të nata 27, nata e Kadrit, thoshte, o Zot, të gjithë njerëzit unë i kam falë në këtë natë. Dhe pastaj thoshte, o Zot, ti e falës e do në faljen, më falë mua. I dashur, e di që ti e i lënduar thellë. Nëse do një jetë e lumtur, pa urrejtje, bëu zemër gjerë e fali të tjerët. Kështu do dua njerëzit, po kështu do të donë pra edhe Zoti ti. Prandaj, me që jemi me një botë me plot sfida dhe plot përballje, i themi pra vetës edhe ti, mos jetot me të kaluarën, lëre ngarkesat dhe reflekto dashuri e respekt e bashkëpunim në jetën tënde.